Emi ishte mirë të dashur, erdhëm kështu dhe të pjesa e fundit e emisionit Prive, apo të pa thona tek sa jave, në të cilën në vazhdim mund të kuptojmë se kush çfarë këngë të re do të cilë, kush ka njësër ndonjë lidhje me dikën, kush o nda, kush e ka të rathu burin, grun, femnën, të dashurin, fiumin e kështu me ratë. Po bëja i gare, shojmë bashkë vazhdim se që kemi. Forever is Over ishte projekti përmes të cilit Elvana Gjata mendoi të arsyetoj mungesën e troje shqiptare e njëkohësisht të debutoj në skenën internacionale. Kënga u pëlqye, për me sa duket nuk shkoj si pas pritshmërive të këngëtarët, e cila nuk arriti t'i kaloj me klikime as këngët para prakët të saj në gjuhën shqipe. Mirë po kjo nuk po e ndalon Elvanën për të synuar sërish atje, e madje është duke finalizuar një këngë të re, por këtë herë ritmike e me një klip fantastik. Derisa të vendos ta lançojë këtë produksion muzikor, Elvana sonte ka një surprizë për adhuruesit e muzikës së saj dhe meqt. Me rastin e ditëlindjes, Gjata pas pak minuta do të mbajë një koncert në Tiranë në një hotel luksos me ftesa të limituara, përmes të cilës edhe do të prezantojë albumin me rreth 11 këngë të reja në gjuhën shqipe, ku në to kanë punuar disa kompozitorë si Darko Dimitrov, Piro Çako e disa të tjerë, të cilat padyshim do të jenë të suksesshme si projektet paraprake në Shqip. Ka disa ja që përflitet një bashkëpunim i Samanta Karavelës me një artist nga Kosova. Por ishte Prive Pikale, ajo që solli lajmin që bëhet fjalë për Ermal Fejzullahun. Ndërsa tani ju sjellim më shumë detaje mbi këtë produksion muzikor, i cili është krijuar nga Alandi me tekst të Fifit me muzikë të vetë këngëtarëve. Për styling është përkujdesur Miranda Dupi, teksa klipi vetë duke u finalizuar nga Max Production. Lançimi pritet të bëhet pas shumë pak ditësh. Përsëri, është kënga e fundit që solli këngëtarja Greta Koçi, një baladë ndjeshme që u përçafua nga fansat e saj. Mirë po tani, pas më shumë se 2 muajsh, ajo ka finalizuar produksionin e radhës. Ku gabuan, ban emrin kënga e cila do të ketë firmën e studios së saj, United Records, teksa klipi i cili është regjistruar të mërkurën, është gjiruar dhe do të montohet nga Blackfish Entertainment. Videoklipi është gjiruar në Kosovë brenda një dite. Kove të fundit ka cilë shumë bashkëpunime, por nuk e ka ndërmend t'i ndaloj ato. Pas sa herë donë me Angelon dhe Flor Banë, ku morën pjesë në kënga magjike 2017, Stresi ka finalizuar një tjetër bashkëpunim. Fjala është për Hell Albanians, reper shqiptar për që jetojnë në Londër dhe janë shok të Stresit. Gjirimet e klipit do të bëhen shumë shpejt dhe lançimi do të bëhet brenda muajit shkurt. TRPR është produksioni fundit muzikor nga dyshja Të jetë e pëlqyer, Blant e Rill, por kjo këngë nuk ishte e harreshme si projektet para prake. Teksti i saj ishte Të jetë i ashpër për disa reper, e madje një disk i pastër. Mirë, po nëse e mendoni se e mbylli me kaq këtë kapitull kjo dyshe, jeni gabim. Blant e Rill ka finalizuar një tjetër projekt të kësaj natyre, e gjirimet e klipit do të bëjnë javën tjetër nga Imagine Films. Aktualisht është duke shijuar dashurinë e tij me këngëtaren Mimoza Shkodra. Pas fejesës dhe duelit të përbashkët, çifti para pak dite kanë pushuar në Punta Cana të Republikës Dominikane. Mirë, po kjo nuk po e ndalon që të jetë produktiv në skenë muzikore pas rikëtimit që bëri në 2017. Prive më sonë se Celdi Qalliu ka finalizuar klipi me XL Films dhe do tjetë me shumë ritëm, e në që i misaj do të bëhet brenda shumë pak ditëve. Pasionin për muzikë nuk ishte si të mos të trashëgonte nga prindërit e tij, Mirie Bra dhe Naima Bazi, e madje që i vogël filloi të mirej me këndim.
Për me kalimin e viteve, Platora Bazi u shkëput nga skena muzikore, për me sa duket jo përjetësisht. Para pak ditësh, ai ka regjistruar videoklipin e tij të parë me M Production, tashmë si i rritur, për të debutuar edhe zyrtarisht në diskografinë shqiptare. Kënga e krijuar nga LNL e Kriket mban titullin RIP, por do të jetë shkurtesë për riprezentim. Debutimi i Platorit do të bëhet në fillim të javës tjetër. Shtrohet pyetja, kur do të shihemi ne sërish bashk? Normalisht është tunë në ashme në orën 19. Ndërka gjatë ditëve në vijem ju mund të jeni me neve përmes faqës tonë zyrtare në të gjitha rrjetet sociale Facebook dhe Instagram e Prive e Klan Kosova, duke mos e nashkaluar edhe kanalin tonë zyrtar në YouTube me po të njëjtin emër. Gjithsesi edhe portalin prive.al për këto gjana që ndodhen prej ditës së ndër. Faleminderit juve, faleminderit sponsorëve tanë të cilët janë Vala 4G, aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës Adem Jashari dhe Fruti. Vazhdoni edhe më tutje të qëndroni me programet e Klan Kosovës. Ulova. Natën e mirë dhe mirë veçre.